tani do flasim për ngjarjet që shënuan këtë vit në kinematografinë. Dhe kur them ngjarjet, nuk mund të lë pa përmendur gjyqin e Johnny Depp dhe Amber Heard. E vërteta është që ky gjyq na ka mbajtur të gjithëve të ngjitur mbas televizorit. Një shoqja ime madje bën çdo punë të shtëpisë duke dëgjuar zhvillimet më të fundit në gjyqin e Johnny Depp dhe Amber Heard, gjë që unë vazhdoj nuk e kuptoj, por asaj është si white noise për atë. Në fakt, dyshja ishte, po themi, edhe më e kërkuara në Google për vitin 2022, emri Johnny Depp dhe Amber Heard. Duket se gjyqi i tyre, po themi, ndikoi kudo, edhe njerëzit që s'kishin lidhje fare me kinematografinë luan të interesoheshin se çfarë po ndodh mes të dyve. Dhe në fakt, edhe pse ai përfundoi me fitoren e Johnny Depp, vazhdon e vazhdon të tjerët situata, sepse duket se janë rikthyer edhe një herë kësaj gjëje, por se si do të vazhdoi mbetet për tu parë. Një gjë tjetër që unë e kam përjetuar shumë në fakt, sepse rastisa që në ceremoninë e çmimeve Oscar që po transmetohej në fakt live edhe në Top Channel dhe po e ndiqnim deri në orët e para të mëngjesit, ishim dëshmitar të një grushti shumë të çuditshëm të Will Smith ndaj Chris Rock, pikërisht në ceremoninë e ndarjes së çmimeve Oscar, që na habiti të gjithëve, na la pa fjalë. Dhe mbase ishte ky momenti që e riktheu të gjithë vëmendjen nga çmimet Oscar, mbase nuk e dim nëse duhej apo nuk duhej të ndodhte kjo, ama që ky grusht e riktheu vëmendjen aty 100%, kjo ishte e sigurt. Megjithatë, e dëmtoi shumë Will Smithin se vazhdon ende të përballet me pasojat e atij grushti. Një tjetër gjë që nuk mund të lëm pa përmendur është filmi Hive me regji të Berta Basholit, i cili shkoi deri në Oscar, ku kandidoi për garën e filmave ndërkombëtar. Po, kemi folur edhe këtu në The Movies për Hive, apo zgjoi, kandidoi në fakt dhe bëri një paraqitje shumë të mirë, edhe pse pa çmim, por gjithsesi duke pasur parasysh kinematografinë shqiptare dhe kosovare, është një super arritje. Ndërkohë, viti 2022 shënoi, po themi, edhe disa humbje të aktorëve shumë të njohur shqiptar, siç ishte aktori Edea Demaliaj, të cilin ne e njohim si Tomka në filmin Tomka dhe shokët e tij, apo aktorët Enver Hyseni, Krista Qidamo, po ashtu më dyshkurt u shua Anastas Kristofori, Pallatit 176, apo regjisori Atalanta Pasco. E gjithë bota faktikisht ka vajtuar kur mësoj se yje si Christy Alley, të cilën brezime dashuron nga filmi Dëgjo kush flet, ose Olivia Newton-John, sensacioni i musicalit Grease, kishin ndruar jetë. Por edhe aktori i talentuar Ray Liotta, Leslie Jordan, që është ylli i serialit Will and Grace, gjithashtu u shuan këtë vit, edhe janë tamam ato yjet që siç yjet janë shuar më përpara, po ne ja shohim atë drikën që fike tani, ata kanë lënë shumë gjëra pas. Ende nuk është përmbyllur 2022-shi, kemi dhe nesër, po urojmë që të jetë përmbyllur, po themi, kjo saga me shuarjes së jetëve, dhe shpresojmë që të gjithë të keni jetë sa më të gjatë edhe vitet në vijim. E shpresojmë që kinematografia sigurisht të vijë akoma, po themi, duke u përmirësuar, edhe të marrë vetë nga të gjithë këto problematikat botërore që kanë shënuar këto vitet e fundit, kemi prodhime sa më të mira dhe sigurisht të dalin aktorë sa më të mirë. Këto ishin ngjarjet që shënuan këtë vit, por ne do të dalemi pas pak edhe tek filmat më të mirë të këtij viti.